ka pas lëndë parashkruara dhe unë absolutikisht ju e dinin në kushtet në cilën të shpunu. Unë e udhëheqës në këtë prokurie ku marrë në fillim të vitit 2013. Dhe thënë, dhe në fillim të vitit 2013, lëndë e korupcionit kanë qenë në kompetencët të prokurie, ishë prokurie komunale, dhe aty ka pas vetëm një prokuror që ka funksion dhe vitin e 2013, ka qenë vetëm Naim Beka me ishë kryeprokurorin Faruk Rënica. Dhe ka qenë e pa mundur që dy prokurorë të zgjedhin këtë lëndë. Pastaj këto lëndë janë bartë në departamentin e krimit trona, për shkak se ligji ka paraqitur, ju e dini që në 22 i kodit procedural pavarësisht lartësisë së dënimit, pa shkak që lëndë korrupsionit të takojnë departamentit të krimit trona dhe këtu kanë duhet të parashkrimë, nuk i fajsoi prokurorët, kushtet janë ato, cilat kanë ndikuar në parashkrimin e këtij lëndë dhe absolutisht nuk kemi ndonjë lëshim subjektiv.